Ne kemi qenë në kontakt me Këshillin e Lartë të Prokurorisë që në momentet e para. Janë organizuar disa takime, janë marrë masa dhe nuk besoj se ka një diferencë në atë kontekst që ju sapo më pyetët. Vetëm për ballë një trupe prokurore që është që ka kohezion, që është efikase, që të gjithë prokurorët arrin të kryejnë detyrat e tyre. Pa lënë të çara mes nesh në mënyrën se si ne ushtrojmë funksionet tona, ju siguroj që kjo qasje dekurajon këdo që mendon se përmes shantazheve apo goditjeve që mund i bëj çdo magistrati mund të pengoj drejtsinë. Por nuk besoj se ka një numër të lartë të numrit prokurorëve të marrë në mbrojtje për shkak të situatave të veçanta, megjithatë ka një numër caktuar të cilin mund ta kërkoni pranë Këshillit të Lartë. Mbrojtja së pari nuk nis vetëm nga mbrojtja fizike. Në radhë parë ka nevojë që prokurorët të kenë solidaritet në kuptim se si ata ushtrojnë funksionet. Mendoj që duhet hedhur hapat me kujdes. Nuk e di se si kjo do ndikon në kodin e ri penal, aplikimin e kodit penal në këtë moment. Unë kam pas një qasje për herë koherente sa i përket ashpërsimit. Ne kemi një kod penal mjaft ashpër. Çështja nuk shtrohet më tek ashpërsimi i dënimeve, çështja shtrohet tek aplikimi i ligjit. Tek ne ky ka qenë problemi kryesor që ka pasur sistemi i drejtësisë në Shqipëri.